Pas eliminimit në gjysmëfinale të Kupës, Partizani ka marrë një tjetër rezultat negativ për objektivat e klubit. Barazimi 0-0 kundër Skënderbeut për javën e 29 të Superligës i largon të kuqtë me Kupat e Europës për sezonin ardhshëm. Ndikuar goxha rënja psikologjike të skuadra pas eliminimit në gjysmëfinale të Kupës, por edhe lodhja fizike, duke pasur parasysh që kemi pas një periudhë shumë të gjatë që luajmë çdo 3-4 ditë. Ndërkohë te Skënderbeu i vendit të fundit, pika e fituar nuk bën ndonjë diferencë në renditje, por sipas trajnerit të rrit besimin për sfidat e mbetura. Morali dhe shpresa. Janë gjitha ndeshjet që i kemi përpara, i konsiderojmë si finale, edhe asnjë nga ju, asnjë nga ne nuk e di se si do shkojnë, kështu që çdo ndeshje do bëjmë zmet. Është një ndeshje e mirë, ku një ekipe shumë fort, siç është Partizani. Kur kanë mbetur edhe 7 javë nga fundi i kampionatit, Skënderbeu renditet i 10 me 21 pikë, 10 më pak se vendi i fundit që i shpëton rënjës direkte nga kategoria.